Një dit një person pasi unë ngatruam me fjalë, më tha, shkofsh në xhehenem. Unë u ndjeva shumë keq sepse e dua shumë atë person, por edhe më erdhi shumë rënd sepse kjo më të vërtetë ishte një fjalë shumë rënd. Çfarë më këshillon? Këshilla ime është mos e vrit mendjen fare. Futi zero, zeroje muhabetin. Futi i menje të lehtë, themi ne nga Shqipnia mesme, futi i menje të lehtë, mos e vrit mendjen fare, hiç. Edhe këtë njeri hiqe nga lista e njerëzve të afërt. Pra një njeri që, si më thonë, në një ditë të kthjellët, në një motë të çelur, për shkak një ngatresë ku dëgjon, thotë, shkofrën xhenem, ky nuk është normal si njeri. Për të arsye ka thonë ai moçmi, më mirë një armik të mençur, sepse një ditë, kur të më shohë që jam drejtën do të bëhet me mua, se sa një mik budalla, si puna këti, idiot, sepse ky në momentin që nuk do tjetë në interesin e ti, do të më bëjë armik. Kështë që lërë këtë një njerëzë, këta njerëz i paqë në kontinent tjetër, jo më mi pas në lagja, po më i pas shok më u shëqëru.